Do të kemi në një lidhje telefonike një nga studentët, ai quhet Dorian. Përshëndetje Dorian. Përshëndetje. Çfarë ka ndodhur atëherë? Mund të më sqarosh më konkretisht, ka pasur konfrontim mes jush? Atëherë ne distancohemi, fillimisht distancohemi nga çdo akt dhune. Ka pasur konfrontim, konfrontime, po ato kanë ardhur nga jashtë. Po shikoni, janë thyer xhama, a jashtë, na pjesa e jashtë e fakultetit, dhe ato provokime të cilat duhen gjithë në dhunë, ndoshta në një salë tjetër, disa studentë kanë shkuar dritaren dhe janë në një klasë dhe ndodhen në klasë duke biseduar me disa studentë dhe duan të nxisin dhunën për kundrejt nesh. Ne nuk jemi këtu vetëm për veten tonë, ne jemi për gjithë studentët që duan një arsim cilësor, që duan të rrëzojnë të ligjë shkatrimtar për gjithë ne studentët. Ne distancohemi, ne theksoj që ne distancohemi nga çdo akt dhune dhe nga çdo provokim që vjen nga ata studentë që sot thonë që duan më tim, por kemi pas gjithë të ditë që ata studentë që nuk kanë përfaqësuar këta që duan më timin janë njerëz dhe studentë të strukturave partiake, Partisë Socialiste, po shikoni në takim me rektorin, studentët që kanë kërkuar më timin janë përfaqësuar nga një studentë e cila ka bërë fushat për Partinë Socialiste, dhe sigurisht ajo është vetë një fakultet e cila shtyn studentët gjithë dhunë ndaj nesh, kemi brenda, dhe ne do të distancohemi, ne që jemi vetëm paqësorë dhe nuk do të dënojmë askën, sepse në fund fundit jemi vezër dhe motra dhe të luftojmë për një kauzë e cila e pret gjithë. Ke mundur të dialogosh me pjesën tjetër të studentëve që ndodhen jashtë për të krijuar një rrethan më lehtësuese të gjithë situatës, përse po ndodh ky konfrontim tani mes jush? Mendoj se është qartë, ne nuk kemi çfarë dialogojmë, këtu jemi gjithë për një qëllim. Studentët që janë jashtë duhet ta kuptojnë që nëse ata bashkohen me ne dhe ne bëhemi bashk, në këtë moment ne do ta fitojmë këtë dhe do të kthehemi auditore. Gjithë ne studentët që ndodhemi ngulur prej 17 ditës ose 16 ditës në fakultetin juridik, jemi përgjithë, nuk kemi vetëm për veten tonë, ndaj thonë çdo student i cili kërkon të bëjë mësim sot, të na bashkohet ne, të gjithë bashkë do ta kuptojmë forcën që kemi. Parazojmë atë ligjë, të plotëson të ketë kërkesa dhe gjithë bashkë do të themi nga për auditore dhe do të jemi bashkë. Ju do të vjoni pra të qëndroni të ngujuar edhe deri në plotësimin e kërkesave? Ditët e para të vjetorit dhe deri në fund vjetorit, protestojmë bashkë me ne, nuk e dim sa është tiju që u kthyem në mësim, sepse asgjë nuk ka ndryshuar dhe asnjë pikë që ne kërkuam gjatë atyre ditëve nuk është kërcuar. Dorian, do me thënë do të vazhdoni të qëndroni të ngujuar, apo jo? Do të vazhdojmë ngujuar, do është ta mund të përshkazdojmë duke hyrë në dhe vërje, për dhe presim ultimatumin që e kam dhe pedagogët të zotë të ministrë, nëse asë gjenë nuk të thohet nga e ultimatum, ne të bashkë me pedagogët do ndërmarin masa. Pra, i mbështesni kërkesat dhe draftin e parashtruar, apo jo, nga pedagogët? Edhe një të mundëm se nuk e gjohë. E mbështesni draftin dhe kërkesat e parashtruar nga pedagogët? Sigurisht, ne që në bilet e para tona nuk kemi qenë kundër atyre pedagogëve të cilët punojnë në shpirë, kemi qenë kundër atyre pedagogëve të cilët vetëm si synim kanë korupcionin, vetëm zhvatjen e vetave studentëve, atyre pedagogëve të cilët nuk përbajsojnë figurën i pedagogut vërtet, të cilët edhe në bilet e sotme nuk din të shpjegoj një leksion si që duhet, dhe sa të kërë ministri ka bërë një pushtat demi duhet se të kundrejt gjithë atyre pedagogëve të cilët punojnë në shpirë për studentëve.